Shtypja ime është që gjendja do të thehen gjendje nxarre, unë pajtoha me afërditën për faktin se... Ja, Roma, që shpëndonet që shokon më këthysë, shiko, adem se... Nëse kërënja një strukturat... Ja, ja, strukturat paralele, ja, ja. Problemi është që ta kryetar, ja, ja, shiko, kryetar që janë vendosë atje, ata janë legal, po nuk kanë pik legitimiteti. Ta kryetar nuk kanë pik legitimiteti, sepse janë zhjellë me 2-300 vota, dhe një farforme qytetarë sërb, atje nuk është besimi të integrimi, i sërbë më veri nuk është bo me arë në këtë një kryetarë. Këta ma tepër do të shërbejnë levizës vetë vendosje për një palë gjedje, me shku mi bo do fatat mira për këtë fushat, mi rritë do vota më veri, dhe ta shrezojnë maksima, po momentin që këthejhet, do mon kemë vitin arshëm zgjedhjet lokale, sërb do të thejnë institucione dhe ata përsëri do t'jenë kontrolën e voqitit. Dhe çka do të bëjnë? Ata do të akurzojnë, ata do të akurzojnë dhe temi qeverinë e Kosovës me krijim të asociacionit. Dhe këtë krijohet asociacioni komuna me shumicë sërbe, pastaj zbatohet që kjo autonomia e gjerë që ju ka dhënë domthonë sërbëve. Edhe në veri edhe në jodë. Autonomisë të ta dëgjova fjalimin, kur të e ti se kur ti u dosht me zbatu marveshët e maherëshme. Kush ja vlaqit autonomisë? Po, faktikisht, kjo e ka ndryshu marveshën, letemi nëse flasëm, kjo marveshën, ma to të kalume, ka një farë diferencë. Nuk ka shumë diferencë. Sepse e përcakton dhe ma onën vetë menagjimin në sensë është një ndryshim i fjallëve, po kuptimin i jep një farë loj kontroli qashtë masër vësoshi. E, më pajtë, se du na me të ndëry. Shka, jo, jo, blerim. Ti po thu që e ndryshon me atër, atër, s'kena pos draft, nuk kena pos draft. Unë së ti që nga pos draft. Ja, një farë forme ka qenë një draft statut i cilë... Si që tasha, ato janë konë parime, nuk janë konë draft. Një farë forme parime kanë qenë, po janë konë dakërdume. Kjo pastaj, kjo pastaj ka shkrujt një farë forme, që ato i ka përmble dhe ka qenë një konkluzion në dikon. Dhe ka nësionin kryesore ka ndryshu prej, do mund që ka qenë, ka po vetë menagjem, në sejnë sështë aty, po me disa gjëra zgjeruara. Ja, ja, në sens, ja, ja, sërë që ashtu se tash e ti arbitrash dhe ti vetë menagjimin e ti gjë, e ti dy pika shumë të rëzikshme. Pa tash, fatkesisht... A i rëzikshme o krejt, a vërdi që shpëthulti, a i mësë përbakon një rëzikshme si shbohes, a i qëllimi që aty ka qenë që një dhe në autonomi gjohën sërbaj, a i rëzikshme o kopi fillimit. Ta vetë mërë këta politikanë të thojnë, ta politikanë të thojnë, e a i vitit 2013 dhe i vitit 2015 ka qenë lullë në krasim e këto. Po, dhe që atër ka pos parime, tash pos statut. Ky e ka pranu këtë draft. Dëmonë jenë bo 4 statute nga shumë organizatat dhe nga bashkën Europian e po. Isa Mustafa, kryetari Ledo Kjo, se ka pas kërku dhe një paletre garancije për prej më gërinit. Pikërisht që mos me pos kompetenca ekzekutive. Po, ajo ka mbetë fëqia, fërdit. Kushkaj në gjukot, kushkaj në gjukot, kushkaj në gjukot, kushkaj në garancioni që është do më gërinit. Kushkaj në gjukot, kushkaj në Nuk ishte në frymën e kushtetutës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Arvonar, ÇBA dhe BE-ja kanë thonë, nuk do të ketë tek, nuk do të ketë ndërhyrje në sovranitet të shtetit dhe në kushtetutën e vendit. ÇBA-ja ka thonë vazhdimisht, po, natyrisht, edhe këta e kanë menduar, nëse keni po, dëgjoj, nëse keni përcjell, nëse keni lexuar me kujdes draftin, me çeto se po duket po jesim për shkak shtetëtorë, po më bëni tema ndaj për asociacionin. Problemin kryesor e kanë se për shembull tashti këta doin më ndërtu një asociacion me një statut i cili nuk prek çka kushtetutën e vendit, regullimin Republikan të Kosovës, nuk gëza me shkel, me bo regullimi i ri federativ, konfederal, s'ka që ashtu diçka, se ka lo garancion shtetëve bashkuara të Amerikës, se kanë garantu këto. Pra, këta, afërdit, gjithmonë kanë lujt në terminologji abstrakte. Kanë lujt atëherë me ato parimet kanë lujt, dhe ja kanë dhonë kompetencët po thuj se në thojzë autonomia, po, edhe kësoj herë, përmen termin vetë menagjim, prap nuk lujnë e terma juridik, po lujnë e term abstrakt, se nuk gëzat, se si të lunë në terma autonomi, dijet autonomi politikët të rejtëriale, e definan, pra nuk o kësi definicione. E përzin një, nuk o, jo, se këto të kanë spjegu, edhe ŠBA të kanë spjegu, edhe Hovenier të kanë spjegu ty edhe poplit, kush në këto krejtë. Spjegojnë si retorik politike, për mërana, s'ki me mujtë me lëviz asë një gurë në komunat sërbë, pa e vetë komunitetin sërbë dhe strukturat i shtia asociacion. Kena me diskutu detajesh që tem, se me që tem kanë mu përbolë se cila qeveri që ka me ardhë, në fakt qeverit e ardhshme, kemi edhe shumë gjana tjera me diskutu, po profesor, aje gjatë diskutimi që e patë ma herët, ju tha që Zoti Kurti nuk është i qmendur që ti kthej për sëri të njëjta struktura në veri, por nëse kthejemi mrapa, Zoti Kurti, kur ka qenë opozit, i ka rëzu kamionët me mallra sërbe, erë në qeveri, i ndoli kamionët dhe për sëri i lejoj.
A koç me nduri qëto që ato buzët i kurti, se ato i butë njëjtat? Po, këtash... Nëse po e ngrim paralelën që nuk është i që me nduri sa që me bo... Atero kon opozitor, tash është qeveritor... Po, po, veç si qeveritor i ka ndalu dhe si qeveritor i ka leju. Tash është politikan, tash tu ka bo pak politik, dhe s'ka pos qare pa bo, se ka pos presion ndërkombëtor. Ose me dol pi i ceftës krejt edhe me hjek pi i presis vërëmir, ose me pranu. Po, Oktet e njashme në orë, nëse këj vazhdo në oktet e njashme i në bëdëm tënve edhe Kosovës edhe rajonit. Po veç, Zoti Kurti nuk e një presion. Këj do të usi politikës. Zoti Kurti nuk e një presion. Këj do të usi politikës. Qili element është që ju ka këtë politikës? Na ishka qëj domën edhe pas ta ju kërra këtë një një. Qa ta, do më thonë me që do. Dhe gjatë që i ka thonë nuk e një asë një loj presionit që mbohat mua. Së më interesojnë presionit. Këj e ka pranu. E ka ullë kokën se e ka po që mundësh krejt me shku qërë dushti dhe ka pranu presionin dhe e ka Në një pikë të manastirit dhe të mallrave serbe. A përdi, s'ka pos këtë tjetër logari, kësë ka mujtë me më ngri kokën edhe me bësa në ma tjera të pa pjekona politikisht, se kishë bërë dëmë vendit, për shumë, me të jekëti përshëtësit e Berlinit të keqë. Me të jekëti të keqë, dhe më kërë u detyru me pranu. Po detyru me pranu. E potensaj, këndërshte Emisari i Gjermanisë për dialogën, zoti Sarazin e tha qartë, tha, Kosova, tha, për i krytë njëtat veprime, për me një vënesë shumë për malë, dhe pas ta i tha, ne asë për mujmë ja bo avokatin për në antërsim në organizatat ndërkomtare, për dhe për i hupë mundësit për ma antarësu, së kërse ishte rasë i këshillit Evropës. Qëto është esenca, ajo që ka onës për mujmë më pajtu me blerimin në këtë aspekt... Allah me blerimin zërë më pajtu. Ja, në këtë aspekt është... është puna asë që... Ka fundi pajtu. Kretë për pajtu, mi që veprimi ti na i fundit ka qenë okej, po pëse nuk e ka bon fillim. Na i hupi kretë këtë ko O bo gjithë kjo të lëvi, ju kriju një margjë kjes medjat dërkomtare për Kosovën, nuk u dike me qëfar statusi Kosova do tjetë procesin e Berlinit. O e më fund ditës e pranum, do më në këmë që atu ku praktikisht bashkësia ndërkomtare kërkaj. Gabim e gjithë marmë se kjo ka kërku në dëgja. Absolut, jo. Dëgja, kur asë, për që të që putu absolut, mirë e kemi ropi shmonë. Kur ka dojnë, nëse ke po intervjisen e KTV, e ke po intervjisen e Sarazini që a thatë. Po? Kjo ka bo marveshje me Kurtin. Qysh, ti ma hek mu e unë mikën prej ceftës, unë e hinë ceftë si Kosovë me Asterix. Apo? Që kjo pazari i Kurtit me ta, me Gjermant. A i ka premtu, po, unë ta hek i Asterixin, ja ka hek Asterixin, edhe u krymua beti, tash kjo ja ka kërku... Tash ja ka kërku tregun ekonomik evropian me hinë diso tregje evropiane që kjo thot duhet me pos një marveshje për të tregje. Kjo ka bot dy pazare, tash aja pranën që të pazarin e dytë, në faqë që potëm pazarë, se kjo është marveshje politike. Kjo është marveshje politike, kërë këtë po nuk qëtë pazarë, po qëtë në gjuhën populori thonjë që është të se bëjnë e gare, po në gjuhën juridike thot marveshje për të mire në dy parë dhe shumë pojnë. Si një si miri mardënjeve diplomatike, zote Sadiko, pësa tha që nuk mund të bëjnë ka që letë marveshjet? Po, letemi, ja, nuk menaj që esenca dhe qëlimi i Kurtit ka qenë për me boket marveshje, sepse në esenc Kosova në kuptimin përbajsoj, po thuj se s'ka përfitu kur gjën nga kjo, është dëmtu e jash zakoni shumë, por qëlimi ti ka qenë politik, sepse, si më thonë, nga bashkia ndërkëmtarë, veç të nërshë mesaj i fundit që jelë nga ambasadori Shebas, hove njerë për të ka qenë dhe më thonë një farë lëj, kështë sëlmi direkt që me kuptu që e ka të i kalu vini e kuqë në raport me bashkësin ndërkomtare. Dhe këtë gjast e banin kuptimin që me i tregu bashkësin ndërkomtare se ndështa në mandatin e dytë si pjesë e kësaj qeverije do t'i kry detyrat si këm kry mandatin e parë dhe kjo është kompromisi i malë dhe i parë që po e bëj, po tjera do t'vim pas zedive treja. Më të një që unë di pak i rizikum për ndërkomtarve që do të rizikot mandatit i jartë shumë. Një mesaj që... Mandatit ja pa Kosova ma shumë se për mandatit dhe krejtë. Kosova dhe njëtë në kusë, sepse kur të ambasadori shteteve të bashkuar atë Amerikës me metafora që kreguon dhe të zbizme dhe flasën e pese kite i kalu gjitha kuftet që shti më në bashkunu me shtete serios zërë se bëja unë menojnë që bashkja ndërkomtare ka po një aptushëm ju po dëni me tonë që mandati i Kurtit ma i rënsishëm është me kompërës kriminisë se me po të shkon me pru sepse opozita ju e deni na mështë opozita o konë të talisht i opotejnë të në krasim të edhe me pardu Albin Kurtin s'ke posë kënë e bjen LDK-ja ka posë 12 deputet për LDK-ja ka leadershipin hoga lo këta e nështu usë dëtyre shumi që a këtu dëmon nuk dhjet a e në mesh as pesh si që janë në avërdit me imlje ka kalu mandatin për kretar me statut për LDK-së u dohë më bazë gjedhet mëti nëse ke ledzu mirë
Ajo është për momentin e jashtë statutor kryetar. Ajo është kryetari për PDK-s. Pastaj, se sa ka qenë, se sa ka qenë Alianca për Ardhmërinë e Kosovës për kundër faktit që kisha pas qef me ka një parti simpatike edhe pse është e vogël edhe me pasat rolin e vetë në për Aliancën, nuk e ka sepse se ka një lider që 20 vjetë së prodha kur farë politike në edhim që ka prodhën Alianca dhe lideri saj. Në mund, Bashkia Ndërkombëtare ka një kurti. Jo, Bashkia Ndërkombëtare. Lëdëpëja, se e përmene për dërkën e bënë një analizë, në pregole për lëdëpën, që ka halën lëdëpëja. Për krejtë opozitën, dhe lëdëpëja, unë e thash lëdëpëja, po së më dëgjove, thash lëdëpëja ka qenë shumë e dëpë, sepse i ka posë 12 deputet. Po veç që ta, se ta për shkak lidershimit. Këj lidere, po dhe, po thash lem të asërej, edhe këj lidere lëdëpëja se ka posë shumë shtirë, sepse kur ka onë partije, ka gjithë partijin si ma për të uke. Dhe, pika e parë që është doshtë me bo, është doshtë me rikonsolidu partijin, me fitu zetet mas parin parti, dhe gradualisht, dhe ma nuk më në bëmë rana ditë, e sa s'kjo asë mim një asë një, sepse këta e në lider 3. Po du me lidh... Po lider artificial, për dhe sa liderin adekuat, originar, nuk e ka, nuk e ka original, dhe ma dje... Ja, ushtrus dhe tyre, dhe në ushtrus dhe tyre, sa dje... Ja, në ushtrus dhe tyre, kjo kërëtar, sa dje... Në kërës bre, e shi lezo statutin e PDK-s, i ka kalu e... O, di... Dobre, kam moj di konvent, janë zjedit regullë të ato... O, dinin moment... Dalon konvent, kam vend api zjedit branshme në parti. Deri në momentin që ai është kryetar. Ja, vizhdem ta kryej dhe pastaj falte. Po du me lidhë me ato që Bashkia Ndërkombëtare ka njohë shumë mirë kurtin për s'ka pas kënë e bjenë, edhe pse ka qenë kjo shumë i kesh, edhe ja u ka prish gjitha matematikat, s'ka pas kënë e bjenë në pozitë, sepse opozita u konë shumë e dëpt edhe jo potente në raport me të. Kuj ka pas 65 deputet, plus të ka pas presidentet me veti, dhe që tarës fundi kër ju thy gota ndorë, dhe lista guza i shkaj krejt vetë vendosi, e hupi praktikisht fuqin politike vjo sa osmoni. Fëqin politike e pas që totalisht e konë kontrol partijin e saj Albin Kurti dhe kjo s'ka, edhe pse ka qenë garanti këti koalicioni, ta për interesat ditore politike, kalun vetë vendosje për me rujt s'pako një pozit deputetit edhe ato është bukur zdije ta do t'a fitojnë dë bashkëtarët e Levizjes Guxha. Po du më thonë që me lidhë me ato që e theve ti, nuk është që Bashkia Ndërkombëtare nuk e një mirë, zotin Kurti, po ka qenë si të hata e opozitës bukur e shtirë. E, pas tyre zgjedhjeve, sa do kuda, opozita do të kitë mundësin për një rekonsolidim, me ndaj gjitha partit këtë rast edhe për DK-ja dhe lë DK-ja, dhe rediku nëse kalem progën edhe alianca me nismen, me ndaj që do të kitë një zohë matë malë opozitar edhe vetë veti ju Kurti shpesoj që zdo të fitaj ma zgjedhjeve politike, sepse demokracija... Dhe këja ka provu me konë koalicion... Në kemë qenë bëjtë që me rajonin për shemë të edhe në vëqisi që farë pushteti konë sërbi që kontronon edhe kishën edhe opozitën edhe mediat edhe zëska. Një kësështë nështë ta ketë rasti njëjtë nuk është asë Roma, po dhe Roma është njëjtë Shqipëri, dhe mojnë kontrolën gjithë ka madje, nëse nuk e kontrolën opozitin e ka shkatru të talisht, sasë është të talisht. Allah, likovë, që e ipse... Se zgjurëm pak tim, po... Se, a e ka tja po thua... Sistemi politik, demokrasi, a me folë gjithë ki qefët di shkatru... Tja po thua e ka shkatru opozitin, pëse u shkatru opozitin, a për shk unë e përgumptoj, amo, më parë që ka liju më shkatë ru opozita. E kemi provu vëvën si vetëm me 50 plus një dhe në sodomin e kasilë. Ky po thëtë në dojnë a balans në vendimori në tarnë. Në përgumptoj që po thëtë, amo, po thëtë e ka shkatë ru opozita. Në e se avdët damin politikë, në vëvën si shtetarët Kosovë. Do në tjerve se mjaftë i kanë dëmtu se ka posë 50 plus një. Unë zërëm diskutime të janë analizu dhe parti tjera është ketë në regullë për shkak që jemi në fushat para zgjedhore dhe se cila e lidh njona tjetër në sistem.